Kombi i vogël malor i Andorrës po rrit përpjekjet për të mbrojtur mjedisin. Në të njëjtën kohë, mikroshteti synon rritjen ekonomike që varet shumë nga turizmi. Me 90% të territorit të mbuluar nga shpatet e pirta dhe turizmin, si burimin kryesor të ardhurave, Andorra nuk ka hapësirë për të humbur dhe as mundësi për gabime. Nëse bora shkryhet shumë shpejt ose mjedisi degradohet, ekonomia e vendit rrezikon kolapsin. Meqense vendit të vogël i mungon aftësia për të përballuar i vetëm një sfidë globale si ndryshimet klimatike, aktualisht Andorra po nis me shumë përpjekje të përbashkëta me partnerët global. Shteti nuk është antar i Bashkimit Evropian, por politikat për ndryshimet klimatike janë tashmë të harmonizuara edhe me ato të Bashkimit Evropian dhe nëntajmë të njëjtin angazhim afatgjat për neutralitetin e karbonit deri në vitin 2050. Pra Andorra është një anëtare aktive e Konventës Kornisë të Kombeve të Bashkuara për ndryshimet klimatike që nga viti 2011 dhe ne ratifikua marrëveshjen e Parisit në vitin 2015, tha David Forne Masone, sekretari i shtetit për tranzicionin e energjisë, transportin dhe lëvizshmërinë. Një nga sfidat me të cilat përballet Andorra është përdorimi i qëndrueshëm i hapësirës, dhe vendi ka bërë përpjekje për të siguruar që turizmi të shfrytëzojë sa më shumë burimet e vendit dhe të presë turistë gjithë vitit. Mendoj se shteti po bën një punë të shkëlqyer në promovimin e gjithçkaje që lidhet me sportin, veçanërisht sportet natyrore si vrapimi në shtigje, që është zhvilluar shumë vitet e fundit, si dhe ecja në natyrë. Edhe pse jam francez, mendoj se Andorra është në rrugën e duhur në lidhje me turizmin, veçanërisht me ekoturizmin, tha një vizitor francez. Andorra zgjodhi të krijonte një sistem koherent dhe afatgjat në vend të zgjidhjeve të izoluara për të mbrojtur mjedisin e saj. Vendi ka ndërtuar objekte për të shndërruar mbeturinat në energji si pjesë e përpjekjeve për zhvillim të qëndrueshëm. Ne eksportojmë 70% të mbeturinave tona në vende të tjera të Bashkimit Evropian dhe pasi menaxhojmë 30% të mbeturinave këtu në Andorra, kemi një qendër për rivlerësimin e këtyre mbeturinave dhe krijojmë energji me to, tha ministri i mjedisit, bujqësisë dhe blegtërisë në vend.